A, përshëndetje dhe njerë pliu në studio, përshëndetje për gjithë teleshikusit. Po, pra, tashmë nga sot fillon java globale ndërmarrësisë në vendin tonë, ku si javë globale do të kontribuoj shumë për bizneset, qoftë të reja, qoftë të cilat janë që sa vite në vendin tonë duke krijuar punë për të rinjët apo edhe për ata të cilët tashmë vetë se janë të punësuar. Kam Nikoqirin e Gevit në Kosovë, Oranik Begun, me të cilin do të flasim më shumë hosirat javës globale të ndërmarrësisë. Sotri Begun, mirëmëngjesi, mirë se erdhën në programin e RTK-s. Mirëmëngjesi, mirë se erdhët ju në ICK dhe faleminderit shumë. Ne i tek ju në përmjet programit të mëngjesit, Mirëmëngjesi Kosovë. Java globale e ndërmarrësisë, edhe këtë vit përshëndet në vendin tonë, një javë mjaft e rëndësishme për bizneset në vendin tonë. Në fakt është viti 19 që ne si ICK me partner të shumët, këtë vit mbi 50 partner përshënojmë këtë javë, me qëllimin e vetëm që të me të vërtet kemi një fuqizim të ndërmarrësisë në vend, duke ditur rëndësinë e ndërmarrësisë si një katalizator jo vetëm zhvillimit ekonomik të përgjithshëm vend, për cilën kemi atë shumë nevojë, mirë për njëkohësisht edhe për zhvillimin e mirëqenjes dhe qytetarëve dhe jetesës përgjithsi në këtë vend. Jemi dëshmitar për te krizës të Covidit, tashmë luftën në Ukrainë dhe krizat e fundit që përndodhin në globë, ndërmarrësia si duket po sfidohet çdo ditë më shumë dhe shumë e ma pak njerës po e synojnë si profesion po e sy tillë. Dhe me të vërtet kemi nevojë për një mobilizim si Kosovë që tregojnë vlerat që ndërmarrësia dhe ndërmarrësit në vend kanë, përshkak se është një punë fisnike mbi cilën jo vetëm një person krijon për vete, mirë po njëkohësisht krijon edhe për komunitetin dhe për vendin ku ata jetojnë. Dhe qëllimi i javës është kjo, që të frymëzojmë sa më shumë të ri dhe të reja, që ta konsiderojnë ndërmarrësinë si një rrugëtim, ku ata jo vetëm jetësojnë një detë të tyre në një biznes që ndrushëm, për njëkohësisht arrinë që ta ndikojnë shoqërinë në zhvillime të reja dhe pozitive. Ju përmendët disa faktorë që kanë ndikuar në ndryshimin dhe ndikimin e ndërmarrësisë. Cilat janë ndoshta ato sferat ose transformimi që po ndodhin ndër vite? Po, Kosova sigurisht nuk është imun kashi trendeve globale. Në disa fusha kemi pa sigurisht goditje së fundi, po vetë fakti që e kemi një trend të rive duke ikur nga vendi, sigurisht i frikson shumë të ri dhe të reja për të nisë në biznes, për shkak se fuqia punëtore mund tjetë e mangët. Në fakt, për shumë kënd mund tjetë edhe një mundësi e mirë, përshkak se ato biznese cilat sot ndoshta humbin vlerën propozuese të mirë që kanë, mund të arrijnë tjera që të krijojnë mbi to. Dhe në përgjithësi, me gjithë krejt këto kriza, po besoj kemi arritur që si komunitet jemi mjaft i bashkuar dhe të krijojmë mundësi për tri dhe treja cilat shohin mundësi për të krijuar në Kosovë. Dhe kjo është besoj edhe prapë thëmë qëllimi i javës dhe i aktorëve cilët janë të ndryshëm këtë fushë. Mirë po kemi mjaft punë për të bërë, kemi për të bërë punë në fushën edukimit dhe aftësimit të rive dhe trejave, përshkak se trendet janë tila që ka një dinamik mjaft shpejt dhe sigurisht aftësimi dhe reaftësimi i vazhdueshëm dhe tjetë kriter i pashmangshëm për qenë konkurus në treg. Pastaj duhet përmirësojmë shumë e ma shumë legislacioni sa i përket investimeve, jo vetëm të mbrëmshme, mirë po dhe aty në tjashme, duke ditur që në Kosovë ka mungesë të instrumenteve financiare cilat për post granteve dhe kredive do të ishin të mirë së ardhura, dhe pikrisht edhe për këtë temë në përmes USAID-it dhe partnerve tjerë do diskutojmë gjatë javës, se si do të arrijmë që të krijojmë një ambient sa më të mirë sa i përket investimeve, dhe së fundmi sigurisht edhe instrumente tjera mbështese që janë inkubator, akselerator dhe programe tjera cilat janë maset nevojshme në vend për të kriju instrumente si kurse është mentorshipi, konsulenca dhe këshillimi për ato treja dhe tri cilë të synojnë të jenë biznes, mirë po kanë shumë pak njohuri për këtë fushë. Dhe së fundmi, në lidhja këti tregu të Kosovës me tregu në jashtëm, dhe tjetë kritik për rritjen dhe zhvillimin e ndërmarrësisë në vend, përshkak se dhjetë që tregu i Kosovës është një treg i vogël, me kapacitetet limitume, dhe sigurisht gjithë ndërmarrës që synon të krijojë një biznes, synon të rregje më të mëdha, qofshin ato rajonale, po pse jo edhe globale. Dhe në këto pika sigurisht dhe diskutojmë gjatë javës, se si mund të përmirësojmë këtë klimë të përgjithshme,
me partner cilët, qofshin ata publik, apo edhe privat, apo edhe organizata ju qeveritare cilët, e kanë si mision avancimin e ndërmarsisë në vend. Do shta pak më shumë detajet e këtë ditët, vetëm sot, me sa pash, janë 13 kompani nga Tajvani që do t'jenë në vendin tonë. Pikresht, kjo është një prej aty në pikave që thamë, ndërkombëtarizimi dhe lidhja e tregut Kosovës me tregjet globale. Me thonë drejten, këtu fatkecit globale, kemi një fat që syd dhe po edhe kërkesa e kompanive ndërkombëtare është kthy më shumë në rajon, pse jo edhe në Kosovë, dhe këtë moment, qoftë nga përshka krizës dhe luftës në Ukrajina, apo edhe zhvillimeve tjera globale, ne du të ashtrizojmë më së miri që të pozicionojmë kompani dhe vende cëllat, me cëllat do të zhvillojmë marrëdhënie biznesin këtë rast. Mirë po gjithmonë duke kuptuar që këto marrëdhënie synojnë që të keni raport afatgjatë që ndrushëm, dhe për këtë duhet të i bëjmë investimet e dura dhe njëkohësisht duhet kemi edhe zhvillimin po i quajtë të intelektit mbrëmshëm për ta mirëmbajtë atë raport. Po besoj është me interes për shikues ndoshta me ditë këto kompani, çfarë fusha, çfarë kategori janë? Këto të telekomit sot janë të fushës telekomunikacionit dhe IT-së. Mirë po gjatë javës do të kemi edhe delegacione tjera, do të kemi edhe kompani nga Suedia, cilët me mbështetjen ambasadës suedezes do të vinë, do të ketë kompani nga diaspora, sigurisht shqiptarë që punojnë dhe jetojnë jashtë dhe vinë që të marrin pjesë gjatë javës, dhe java në vete sigurisht do të ketë shumë aktivitete cilat do të mundohemi që të jemi sa më gjithë përfshirës, si në aspektin geografik, në për qytetet ndryshme të Kosovës, po edhe në për nivele dhe shtresat ndryshme të shoqërisë, qoftë me fëmijë, qoftë me gjenerata më të hershme, të ri dhe të reja, me gratë, edhe me komunitetet sigurisht se cilët kanë nevojë për ndoshta për këshillim apo mentorim pak më ndryshe se të tjerët. E përmendet që do të përfshijnë edhe qytete të tjera, do të lëvizni, apo kjo javë do të jetë vetëm Prishtinë, po do të ketë ftesa, apo si e keni mend? Sigurisht, ndoshta e thash pak në fillim, mirë po vlen cekës që java si javë, derisa ICK është një koqer dhe është i javës, në vete janë dikon rrëth 50 partner, organizata, institucione, cilët miren me organizimin e javës. Dhe më thonë, se cili partner e ka një aktivitet në vendin dhe ku vepran, për shambull në Gjakov, Prizren, Pej, Mitrovic, ka organizata cilat e promovojnë ndërmarsin vend, dhe sigurisht ata partner organizojnë aktivitetet sigurisht të tyre dhe ne si komunitet pastaj kontribuojmë. Ndafë një ditët se kur jeni në Gjakov, kur... Përshkak se kalendari është shumë i nxeshur, mirë për çka kisha sugjeru është ose në faqen e ICK-s, apo në GEW Kosova është e gjithë kalendari dhe aktivitetet jënë gjithat hapurna, papages, dhe më dhonë, si që thash, jënë temat të ndryshme, dhe me të vërtet bëftes që kushdo që she interesim që të merë pjesë në këto dit, është një moment i mirë për të kyshën këtë ekosistemin e ndërmarsis dhe për të krijuar shoqëni të reja, kontakte të reja dhe rrjetin e tyre personal. Urani ke përmendë që duhet të investojmë sa më shumë në arsimim, në është atë të duhur për kohën që përjetojmë, për trendet që cilat po vinë, qka tjetër në është ishtë dashur dhe si shoqëni të kemi më shumë kujdes të këtërin të anë? Po... Ose në qka të investojmë më mjë? Tash në është ta jo në aspektin shkencor, po si prendë, si një personi cili mirë me ndërmarsi dhe shumë tri dhe treja që vinë këtu, po ndodhë një ndryshim i hofshëm edhe në etikën e punës, qoftë edhe në komunikimin ndër njerëzor, përshka këtë teknologjisë, përshka dhe të gjeneratat e reja dhe ndoshta kam një brengë së sistemi aktual, njërën së si komunikojme me këta tri, nuk është adekuat për të kriju ata lider të së ardhëmër cilët neve dhëtë na nevojitën. Apo e kuptojmë një si duhet, apo e kuptojmë drejtë? Po kam frikë që jo, përshka këse shpesher e vrejtë dhe komunikimin në përshkolla është shumë ende i një ashëm, pa gjithë përfshirje në klasë dhe pse po mundohet në disa, po besi që kemi nevoj për një inovacion të mrenshëm, po e që i sistemin tonë arsimor, ku me të vërtet 3 dhe 3 ndështëta nuk e kanë modelin egzistus, po jenë ma aktiv, përshkak se një orë mësimit ku ata vetëm dëgjojnë 25 minuta dhe në 30 zansë nuk ju e pa ato që ata kanë nevoj,
qoftë për të shpreh, po krijon edhe frustrim mbrëmshëm. Kështu që po besoj për të kriju një ndërmarrës, edhe nuk po mendoj këtu ndërmarrës në aspektin e vetëm biznesit. Çdo person sot në vendin e tij apo të saj të punës duhet të ketë vullnetin për të ndryshuar diçka vazhdimsi. Dhe për t'ju përshtat rrethanave të kohës. Dhe kjo është ai shpirti ndërmarrës për cilin ne po synojmë. Jo të krijohet një comfort zone ku dikush ka një punë dhe mendon se dikush tjetër e zgjidh problemet, po pikërisht ai person në çfarë do pozite që është në kompani, ta ketë atë shpirtin ndërmarrës për të ndryshuar gjendjen për të mirë, sigurisht në kompaninë ku ata janë. Dhe në këtë drejtim po besoj fillon nga sistemi edukativ, fillon edhe nga familja, ku tri dhe treja duhet dëgjohen më shumë, duhet të lejohen të gabojnë, të kenë dështime, diskutohet për ato dështime, të ketë sa më shumë punë ekipore, për shkak se një rrugëtim në ndërmarrësi sigurisht nuk është punë individuale, po kërkon një bashkëpunim më të gjatë, qoftë me partner, qoftë me edhe me palë tjera të interesit, cilët jo gjithmonë njën të duhunit. Dhe kështu që ky komunikim, këto elemente, po besoj cilat nështë ajo gjithse si mësohën me libër, duhet të integrojnë sistemin tonë arsimor dhe ta ushqejmë këtë shpirt sa më shumë për shkak se do të kemi nevojë për të. Kthehemi edhe një herë tek java, me qenë se jemi edhe drejt fundit, është që nga 2007, po besoj që i ka kontribuar mjaftueshëm bizneseve të rinjeve tonë për të kuptuar dhe për të punuar dhe për të zhvilluar. Po në fakt, prapo them, kjo javë është vetëm kurorëzim i punës gjithë organizatave që bëjnë gjatë vitit. Do më thonë është një po e quaj një celebrem, një fest, sigurisht me mision. Po edhe gjatë kësaj jave me arritme në shkollë ndoshta dhe kontrata me biznes. Po tash ata sado që të janë aktiv, po është momenti i mirë për të pasur çka po ndodh në vend dhe sigurisht prapo them një javë nuk i zgjidh problemet asnjë vendit. Ne si komunitet po punojmë çdo ditë dhe çdo natë që të krijojmë kushte sa më të mira, andaj kjo javë neve na bashkon gjithë neve aktorëve, qofshin ata institucional apo partner biznesit apo dhe organizata ju qeveritare që universitete po ashtu, që me të vërtetë shohim se çka kemi bërë, si mund të ecim tutje, a jemi rrugën e durë, të japim këshillimet dhe të përfshijim sa më shumë njerëz. Dhe andaj prapo them puna jonë vazhdon çdo ditë. Java është një kurorëzim i asaj pune me misionin që të shohim ato fusha ku ne kemi bërë mirë dhe ku mund të përmirësohemi. Dhe gjithsesi synojmë që vitin tjetër kur të shënojmë vitin e 12 kemi tregime sa më të mira për të prezantuar, edhe gjatë kësaj jave do të kemi mjaft tregime suksesi, të cilat ndoshta vitin e kaluar njerëz kanë ardhur vetëm si pjesëmarrës, por gjatë vitit kanë gjetur rrugët e tyre për dhe partnerët e tyre për të zhvilluar atë ide. Shkurt për ceremoninë e hapjes së është mjaft e veçantë. Po, ceremonia sot është ceremoni ku gjithë partnerët mbledhemi bashkë para se të fillojë java zyrtarisht, është në Universitetin e Prishtinës, FIAK. Falenderojmë shumë për një kërcëllë, këmë që nga kam bë, do t'jemi ne si një kërcëllë t'javës në hapje, po ashtu kryetari për Parim Rama, ambasadori i Suedis dhe shefi i BRD-s në Kosovë dhe Coca-Cola si një për partnerve cëllë të kam shtetëri një ndër vite. Manik, falenderit për kohën dhe uroj që kjo javë t'ju shkojmë barë dhe gjithë shka ashtu si që keni planifikuar. Falenderit edhe ju shumë, si çdo vit edhe ju e një partner zyrtar i javës, kështu që falenderit shumë. Gjithë shka që është në kontribut të publikut, ne jemi atë, falenderit. Alfjeta Agron, pro ka sa i përket edhe kësa linje të drejt për drejt, ka le linje për juve në studio, me qenë se tashmëve se është edhe ora 9, është edicioni i lajmeve të orës 9. Pra, më sfaroni java ndërmasësis nga sot, deri me 19:00 nëntor. Faleminderit. Ti do urani ku gjithashtu.